Enkeleda, apo përdoret opozita nga mazhoranca? Opozita që drejtohet nga Enkeleda Liberaj, se nga Seli Berisha nuk po përdoret. Është pa mundur të përdoret. Seli Berisha është kalibër politikani, kështu që nuk e lejon këtë fakt përdoret nga Partia Socialiste. Enkeleda Liberaj, duke dashur të jetë kryetar i Partisë Demokratike, pra duke qenë se i është dhënë kjo mundësi dhe me sa duket të jeshtë përkëdhelur sedra nga ky fakt, sigurisht ka hyrë shpeshherë në negociata apo në bisedime me Partinë Socialiste. Megjithatë, në të gjitha këto bisedime apo negociata që Enkeleda Liberaj ka bërë me Partinë Socialiste, Partia Socialiste ka rezultuar e fituar. Rasti më i fundit ishte përpjekja për hapjen e dosjeve, të famshme hapjen e dosjeve, që në fakt po të shohësh ligjin i cili u miratuar në parlament që ishte një propozim i grupimit të Enkeleda Liberajt, në fakt nuk kemi asnjë realisht hapje dosjeve. Thjesht kemi një reduktim të procedurave burokratike për të shkuar deri tek hapja e dosjeve, sepse ti që të hapet një dosje, e para punës duhet marrësh miratimin e personit të cilën ti kërkon t'i hapësh dosjet. Kështu që kjo është një fitore për të cilën nuk e kuptoj se çfarë fitoi Enkeleda Liberaj në këtë. Në fakt e fituar përsëri Partia Socialiste doli, thjesht Partia Socialiste shkoi atje ku donte. Nuk e di, nuk më kujtohet tani në secilin bashkëpunim tjetër për presidentin me Demek, për presidentin që ulën në një tryezë, do bënin një president konsensual. Enkeleda Liberaj erdhi me atë platformën e tij me 7 pika. Reforma territoriale. Po, dhe reforma territoriale që në fund rezultoi që Partia Socialiste kishte shumë qartë që në fillim që presidentin do të zgjidhte ajo dhe kaq. Takimet mes tyre ishin, domethënë, takime le të themi të një niveli amatoresk.